seksualisht të transmetueshme janë një problem shëndetësor, mund të themi që futet edhe tek ato serioz, të cilët patjetër që duhen diskutuar, duhet kuptuar se çfarë qëndron në thelb të këtij problemi dhe patjetër se si mund ta kurojmë. Por sot flasim mbi të gjitha edhe për parandalimin, pra që të mos shkojmë në një kalvar mjekimesh apo probleme që mund të kemi me shëndetin ton. Diskutojmë pra sot për sëmundjet seksualisht të transmetueshme ose infeksionet seksualisht të transmetueshme. Duket se Vera mbase edhe mund të shtojë këtë numër, duke qenë se lëvizjet janë më të shpeshta, por do diskutojmë për këtë me doktoresh Mimoza Keta, ginekologe që kemi sot në studio, mirë se erdhët. Si dhe me doktor Gent Stroni, mjek infeksionist që do të jetë me ne nëpërmjet Skype-it. Doktoresha. E përshëndesim pak dhe doktorin, duke qenë se e kishim. Mirëmëngjes doktor, faleminderit që përshëndetje. Mirë, juve si jeni? Mirë, faleminderit. Kur diskutojmë për shëndet, besoj që bijem dakord të gjithë që duhet të mëshojmë faktet të parandalimit. Por si mund të jetë një gjendje, në fillim ju dhe pasaj doktori, e përgjithshme situatës aktuale të sëmundjeve seksualisht të transmetueshme në vendin tonë? Normalisht, po statistikat më mirë i di Instituti i Shëndetit Publik, po unë them në përditshmërinë time vëre një rritje të numrit të sëmundjeve seksualisht të transmetueshme, sidomos në periudhën e verës. Dhe me qënë se do të diskutojmë këtu, edhe në duhet pa tjetër kujdesi për periudhën e verës, pishinat, plazhi, rëra, të gjitha duhet të flasim se si duhet të mbrohemi që të mos marim infekcionet seksualisht të transmetueshme. Së mundje seksualisht të transmetueshme. Normalisht infekcionet seksualisht të transmetueshme ndahen në dy grupe të mëdha, që janë infekcionet seksualisht të transmetueshme që mund të ndodhin si rezultat i ndryshimit të pH-it të vaginës, nga stresi, nga dhe jo vetëm nga raportet seksuale, dhe sëmundje seksualisht të transmetueshme të cilat kryesisht janë dhe transmetohen vetëm nëpërmjet raporteve seksuale. Normalisht, unë do të kisha dëshirë që më tepër neve të diskutonim në lidhje me sëmundjet seksualisht të transmetueshme që transmetojnë kryesisht në përmjet raporteve seksuale. Se mund të dallojmë, ka një ndryshim nga infekcionet? Pa tjetër, sëmundjet seksualisht të transmetueshme, që i themi neve, janë ato sëmundje që mund të shkaktohen nga viruse, që mund të shkaktohen edhe nga kryesisht nga viruse, po dhe nga bakterie, mund shkaktohen edhe nga parazit të ndryshëm. Të gjithë këto quhen dhe bëjmë pjesë në grupin e sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Infeksionet seksualisht të transmetueshme, pjesa tjetër, ndodhë kryesisht si rezultat i ndryshimeve që ndodhin në organizmin e grave. Shpesherë, një grua ose një vajzë paraqitet tek mjeku ginekolog me ndjenjën e kruarjes, sekrecioneve të shtuara në formën e qumshit të prerë, djegje në urinim dhe sigurisht raporte seksuale të dhimbshme që ne i themi dispareunia. Normalisht, këto gra që paraqiten, në qoftë se do të bëjnë analizën e thjeshtë të sekrecioneve vaginale, sigurisht dhe kulturën, mbjelljen, atëherë do të vihet re që dhe këto ka një myk. Myku, apo e krijuar nga një kandida, quhet kandida albicans kryesisht, e cila ndodhet një kërpudh, e cila ndodhet normalisht në vaginën e gruas. Ajo që ndronë në një koncentrim të caktuar dhe ri aty e qetë. Por në moment e këndryshon pH-i vaginës, ambienti vaginës, para menstruacioneve, në kohën e ovulacionit, ose edhe pas menstruacioneve, pikërisht ndryshimi i këtij pH-i në situash në subjektet, në gratë, cilat kanë dhe një imunitet paka shumë të ullët, çfarë bën që këto kërpudha të marrin një overgrowth, i themi neve, një mbiritje, dhe duke dhënë këto shenja që unë përmënda më lartë. Në këtë rast, pacientja ka problemet e saj, por ky edhe mund të transmetohet seksualisht, sepse sigurisht edhe partneri fillon të ankohet për pjesën e vetë, thot që mund të ketë pika të kuqe në kokën e penisit, mund të ketë kruarje, mund të ketë djegje, etj. Pra është një infekcion i dyanshëm, por nuk do thot që transmetohet vetëm seksualisht. Kjo ndodh si rezultat shkaku, pra është ndryshimi i pH-it të vaginës. Në këtë rast,
ky është një infekcion i thjesht, i cili trajtimi duhet të merret në kopjo, pra duhet të merret si gruaja, ashtu edhe partneri. Ndërsa, ka infekcione të tjera, të cilat transmetohen në 98% të rasteve vetëm seksualisht. Sepse mundet që ke kjo pjesa tjetër, mund të transmetohet dhe nga kontakti lëkur më lëkur. Për shembull, një nga këto infekcione është shkaktohet nga një virus që quhet virus i papilomës humane ose human papiloma virus. HPV. Është, këtu duhet të themi që kemi një trendi pak në rritje të këti infekcioni. Vajzat të reja, të cilat kryejnë raportet e paraseksuale me partner të panjohur, me partner të pakontrolluar, ose që ndryshohet numri i partnerve, dhe ky virus transmetohet nëpërmjet raporteve seksuale te këto vajza. Ky virus është... Është i rrezikshëm, po, sa i letemi për gjitha vajzat që mund të vuajnë nga këtë. Siç është ky virus, virusi i papilomës humane, siç është HIV, siç është hepatiti B, të gjitha këto janë infekcione virale të cilat mund t'i trajtosh shenjat, por që normalisht virusi mbetet aty dhe mbas shumë viteve nëse organizmi forcohet, atëherë mund të kalojë. Po për shembull, hepatiti nuk hikën, edhe HIV-i nuk shërohet. Ndërsa human papiloma virusi në shumicën e rasteve qëndron, por ne kemi trajtime që i themi kështu atë virusit të ri aty dhe mos na trazo. Neve do pra mund të menaxhohet me atë mjekimeve. Patjetër. Të lidhemi pak dhe me doktorin për të parë, për të treguar, dhe për të bërë një panoramë se si është situata në Shqipëri, është vërtet alarmante sa i përket sëmundjeve seksualisht të transmetueshme. Faleminderit. Unë do doja doktoresh Noza ma bëj më të thjeshtë shpjegimin, por patjetër që unë dua të bëj një lloj perifrazimi pak më ndryshe që të bëhet më e kapshme për pjesën e popullatës. Dikur sëmundjet ose tashmë infekcionet seksualisht të transmetueshme, pra termi sëmundje seksualisht të transmetueshme dhe infekcionet seksualisht të transmetueshme, të përbashkët kanë transmetimin dhe është e njëjta gjë. Thjesht vetëm janë nga një kohë e më parshme, kur ne i quanim sëmundje veneriane, që vjen nga Venera, dhe ju e dini që është perëndesha e dashurisë, dhe që për kësaj ka ardhur u trashëgua dhe u konsideruan si sëmundje seksualisht të transmetueshme, dhe tashmë janë infeksione seksualisht të transmetueshme. Ato që doktoresha tha në lidhje me pjesën e këtyre doktor, prandaj për sëmundjet veneriane ne kemi konfliktin dhe me dermatologët edhe me infekcionistët. Kush duhet normalisht që ti trajtoj këto sëmundje? Është konflikt vërtet. Po, të gjithë që kemi mundësi për ta bërë këtë punë në shërbim të popullatës, sigurisht që duhet ta bëjmë. Mund të bashkëpunoni patjetër me të cilin profesion me njëri tjetrin. Sigurisht. Ajo që unë doja të shtoja është që në momentin kur ne diskutojmë për infeksione, infeksionet janë katër grupe të mëdha. Filloj me viruset, bakteret, mykët që doktoresha e përmendi, por dhe parazitët. Dhe mes tyre ne mund të gjejmë eksaktësisht se cila prej tyre ka grupin e tyre të cilat mund të transmetojnë nëpërmjet seksit. Por jo vetëm kaq. Ato që doktoresha, më fal doktoresha që po të rikthehem sërish në ato që ju i përmendët, por thjesht vetëm për ta bërë më të kuptueshme për popullatën. Në pjesën vaginale, por jo vetëm, edhe uretrale tek meshkujt, ne kemi florën mikrobike normale e cila është stabil dhe qëndron aty për gjatë gjithë jetës tonë. Por kjo florë mikrobike normale, nëse për një qast temi që është normale për seksin femër ose për vajzën, mund të mos jetë e tillë për seksin mashkull në momentin kur bëhet transmetimi i këtyre mikroorganizmave, po marë për shumë, për një qast, po marë stafilokokun e artë. Stafilokokun e artë, se cili prej nesh, kushdo prej nesh, e ka në lëkurën e ti. Por kjo stafilokok jarë, nëse do një shtami ti, ose një shtami veçanti ti, që gjëndet për një qasë, po e mendojmë që është në rrugët genitalit të seksi femër, nëse transmetohet të kë mashkulli në një sasin më të shtuar, e cila të kë femër ka qenë në ato që doktoresha e përmëndi pjesën e sekrecioneve të padha, si që më shqipërere, tjetë të verdha me aromjot mirë, kjo gjë mundet
të iqohet, të transmetohet, dhe këtu është fjale e përbashkët transmetim, të transmetohet të këmashkulli dhe në të lojë mënyre tashma, edhe kjo që gjëndet praktikisht në trupin e njëriut, edhe të këmashkulli, mund të najapi një infekcion seksualisht të transmetushon. Pra po thoni që mund të gjejë terren më të mirë në trupin e partnerit? Jo, transmetohet si infekcion. Po, dakord, përveç se transmetohet, pra mund të gjej edhe një ambient më të mirë në thonjza dhe mund të jap më shumë komplikacion tek partneri? Mund të ndodhë kjo? Jo, nuk do e konsiderojmë kështu. Jo, nuk do e konsiderojmë, do e konsiderojmë si një patologji, pra diçka, pavarësisht faktit që ky mashkull në rastin konkret, meqense e zonë tek mashkulli, pavarësisht se ky mashkull mund ta ketë stafilokokun shtamet e veta prezente në organet genitale. Stafilokokus aprofitikus. Bravo. Dhe kjo mund të vijë, pastaj doktoresha të lutem do duhet që ta shpjegosh se pse mund të vijë kjo gjë saprofitikus, duke ditur që e kemi në traktin tonë tretës. Pra, rrjedhimisht, kjo mund të ndodhi që të transmetohet dhe ne zoom ato që janë më të dukshme ose që janë në trupin tonë. Pastaj, doktoresha përmendi dhe pjesën tjetër që si që janë, nëse do flasim për pjesën virale pa diskutim, një vënd të rëndësishëm do duhet të zëri i vajtë si hepatiti B, hepatiti C, por unë, doktoresha, të më falësh që do duhet të korrigjoj se të kam fatin e mirë që në këto ditë, javën e kaluar, kolegët tuaj vënd të mundur të asë një vajze nga një qift ku prindi, babaj, ishte pozitiv për HIV, për AIDS, dhe bashortja, vajza, do më dhe nëna e fëmis ishte negativ dhe doli një fëmi negativ pa pranin e i vajci. Me fekondimin vitro, doktor? Jo, me fekondimin normal. Dhe ky është rasti i dytë që është në eksperiencën time, por tashmë në eksperiencën shqiptare nuk janë vetëm këto të dyja, por në eksperiencën time janë dy raste të tilla. Njëri që tashmë është fëmia është 12 vjeç gati, kurse rastin tjetër është ky që sapo ju thash që aktualisht është një arritje pozitive, por që shkenca në bazë të terapisë që ne japim këtyre njerëzve me HIV ka bërë të mundur që të ulin potencialin e transmetimit të HIV-it nga një person në personin tjetër. Por me disa mekanizma në një rast shumë interesant, mua më drejtojt një qift dhe kërkonte bashkëshorti kishte marë gjak në një aksident në Itali dhe i qetë shfaqur HIV-it, dosta një gjak i pa kontroluar, dërsa partnerja ishte pa HIV. Të dy qift nga Laçi për shëndes të dy dhe erdhen dhe kërkonin me të drejtën e tyre të kishin një fëmi. Si mundet ne, dhe donin sigurisht me rrugë natyrale, si mundet ne të ndihmonim këta? Normalisht dikush thoshte me shplarje të spermës, një tjetër thoshte do me thënë duhet të ruajmë një kohë e tjerë dhe erdhi një moment që mua më rastis dhe kishim një trajnim në Kroaci dhe në një spital infektiv që ishte vetëm për HIV-in shumë i madh nga më të mëdhenjtë në Europë dhe pyesa të profesorin dhe i them si mundet dhe është ajo që tha doktor Genti që a i më tha, në qofë se ullet 9-50 kopjo për mililitër numri i viruseve, atere tha, a i mund të bëj kontakt normal. Dhe vërteta shumë dodi, neve stimuluam vajzën, që të kishte vez të mam në periudën e ovulacionit, dhe a i djali, do më thëmë në përmjet trajtimeve që egzistojnë sot, e ulli 9-50 kopjo për mililitër, dhe ato sot e kanë fëmijën dhe gëzoj një fëmi të shëndetshëm dhe të shëndosh. Nëna dhe nuk mori HIV-in, por edhe sigurisht pati mundësin për të rastë të mirë. Jo, është vërtet, ashtu si shta doktori, një arritje shumë e madhe, dhe kjo jo vetëm për Shqiprin, por në gjithë botën. Unë këte eksperiencë e mësova në Kroaci, dhe solle këtu në vëndin të pa tjetër dhe sollem në vëndin të dhe shumir që e themi se mbase mund të ketë edhe qipët e tjerë që në ndjekin janë në të njëjtin situatë dhe ku djet mund të kërkojnë këtë lloj ndihme. Por do desha të flis një pak vetëm për këtë pjesën e virozave, e këtyre virus shkaktar në infekcion seksualisht të transmetushme. Janë viruset
desha të flisja për këtë virusin e papilomës humane, ose HPV-n. Ndoshta juve mund të keni trajtuar dhe në emisionet tuaja, që sot vajzave 12 vjeç, ju bëhet vaksina kundra këti virusi, kundra tre lojeve, se është tresha ajo, tre lojeve që janë më agresive të këti virusi. Qa shkakton këj virus? Këj virus shkakton kancer në qafën e mitrës, por gjithashtu, në qovë se transmitohet dhe tek meshkujt, mund të shkaktoj kancer të prepuciumit, të pjesës që nuk është bërë cirkumcizio, mund dhe të shkaktoj kancer të lëkurës penisit, dhe të gjitha këto janë shumë të vështira pasaj për të trajtuar. Në një rast në telefonin tim më vjen, kam një paciente që e ndjek, vajzat e reja, është rreth 19 vjeç, e cila më shkruan, kam bërë një raport seksual të pambrojtur, thot, dhe unë ndjek për HPV-n gjithmonë, që ta mundohem të mbaj dhe t'i them ati virusit rriurt, mos e nga smok të vajzën. Dhe thot kam një djegje e tjere, tjere, dhe unë i shkruaj, të kam thënë që duhet të bësh me mbrojtje. Dhe përgjigja, nuk më intereson, po më thuaj, pse kam djegje? Pra, këto janë pa përgjegjshmëri. Pikërisht. Janë të pa informuar, nuk e din në rrezikshmërinë që mund të ketë. Po, të regojnë pa përgjegjshmëri të tila, që e jashka këton po këtë infekcion edhe partneri. Kërështë a flasim edhe për moshat e reja, pra ti të në vjetë. Po, pikërisht për këtë po them, kryesisht, kjo ndodhë tek moshat, kryesisht në moshat e reja, kap të gjitha moshat aktive riproduse, nuk është problemi, por kryesisht në këto mosha, ku raportet seksuale fillojnë të bëhen pa mbrojtje, pra duhet informacion shumë i math, që ti informojmë duke filluar që nga klasat e 7-a, 8-a të shkollave nëndvjeçare, pa diskutim dhe gjimnazeve, që ne ti informojmë për të pasur mundësin e mbrojtjes nga këto loj infekcionës. Doktoresha, në një qift të konsoliduar, nëse mund të marim si shëmbull, edhe që shfaqet HPV-ja pas disa vitesh një tezi, bje që kemi të bëjmë një tradhti? Jo, do mos dëshmërim. Jo, doktor, si funksionon? Do mos dëshmërim, jo të mosdoshmërisht është ashtu, sepse praktikisht nëse e kapët sensin që doktoresha nisi të proshte për nga kesat virale. Praktikisht ne mund kemi, ndoshta edhe që nga lindja mund kemi një loj situatet HPV-s, pra të trashguar, por të pashfaqur, dhe nga kesat virale mund të vijë duke ushtuar në bas të atyre kopjeve që doktoresha përmendi pak më përpara. Është e një të që si të HIV, si të hepatiti apo tek HPV-ja. Ashtu si kurse, po ju apoj një shëmbull më të kapshëm, herpes simplex, ne i kemi tipi 1 dhe tipi 2. Tipi 1 është aji që neve nga delë shpesherë në buzë dhe ne vazhdimisht temi që kisha një temperaturë të brëndshme. Temperaturë të fshehë. Po, bravo, exakt, po që nuk është e vërtet, ajo mund të dali në të gjithë personat të cilët ka një rënje të imunitetit, ose mund t'jen dhe në plajsh dhe nga rezet ultravios, me një aktivizim, pra rriten përmbajtja e këtyre viruseve në atë vënde kjo anë të shfaqet. Kjo është në buzë, tashmë, në të njëtën mënyrë, ne kemi në organet genitale që është një infekcion seksualisht transmetushum, dhe për këtë arsye ne i themi herpes genitalis, ose herpes simplex tipi 2, me qënë se është në pjesën e organet genitale. Dhe pjesa e human papilloma viruseve, kënë po në herpes virite, pra në grupin e madhë të herpes viriteve. Por, sikur se bërë aktë loj perifrazimi për herpes simplex, do të thotë që jo në gjithdo moment ti mundesh edhe të transmitosh ose edhe të të shfaqet. Pra, do duhet një periude për shtatshme kohore. Dhe në rast se kjo do ndodhi, pra me një periude, tash i po i këthej përkjigje e asaj që juve tha, që mund të ndodhi në bas një periude shumë të gjatë kohore i martuar, dhe nuk do të thotë që partneri ka pasur një trafi, sepse pikërisht në atë periud i është shfaqur në organet e veta dhe rjedhimisht ka bërë të mundur transmetimin të personit të partneri tjetër, qoftë kërë mashku apo femër. Pra ndaj duhet që në gjithë protokollet, qoftë lindjeve me operacion cezarian, apo edhe në protokollet e lindjeve normale, pa tjetër duhet jetë e inkluduar paketa e infekcioneve
të gjitha infekcioneve, qoftë virale dhe gjithë infekcioneve të tjera, me qëllim që të vendoset rruga e lindjes, sepse në qoftë se një fëmijë, kur ti nuk ke, e ke HPV-n, po je e pastër, nuk e lythe, nuk e asgjë, dhe fëmija mund të kalojë nga rrugët gjenitale, ai mund të marri pa tjetër një infekcion të tillë. Kështu që paketa e plot e infekcioneve duhet jetë pa tjetër në protokollet, qoftë lindjeve normale, qoftë edhe të operacioneve cezariane. Doktori përmendi herpesin, po dohet ta pyesja, a mjekohen, le të themi, nëse një pacient vuan ka këto problematika? Atëherë, unë do heci edhe një çikë më gjerë se sa kaj, sepse ne përmendëm herpesin, po nuk është e vetme. Ne sot në praktikën e përditshme unë shikoj raste të shtimit për shkak të sifilizit, që është sërish një ndër patologjit ose infekcione seksualisht transmetueshme të problematike. Për faktin se jep probleme në trupin e atij personin që e ka, jep probleme në tek partneri, por veçanërisht po që se kjo do të transmetohet edhe tek fetusi, do japi probleme shumë herë më të mëdha. Çfarë shenja ka para prake? Sifilizi? Shenja, sifilizi ka, i bie që të bëj një leksion, por sifilizi ka disa stade. Unë thot, stadin e parë është shankri sifilitik, është një plagë, si kur tjetë një e gërvishur në mukozat genitale, pra qofte këmashkuj, qofte femra, si kur tjetë një e gërvishur, e cila mbyllet pas një periude 7-10 ditësh, por kjo nuk do të thotë që u shërua, sepse kjo është faza edhe më e vështirë. Një mikroorganizëm tashmë kalon nga kjo pjesë e sipërfaqes, do të kalojë në limfonoduj, ku konsiderohet stadi i dytë në limfonodut regional, përgjithsisht në pjesën e zonën inguinale ose në zonën e, po themi, në bikofshës, në rrëz të kofshës. Dhe mbas kësaj kalon në stadin e tretë, që do ishte i rrezikshëm dhe problematik, ku bëhet fjalë për stadin e shpërndarjes në për organet të ndryshme të trupit, ku aty dëmi do jetë edhe goxha i madh. Pra, përmendëm sifilizin sepse ka qenë një sëmundje praktikisht që pothuajse u harua në kohën e socializmit. Deri në vitet 95 nuk kemi pasur asnjë rast në Shqipëri. Mbas viteve 95 në një zonë të Divjakës filloi të shfaqet. Shfaqet. Dhe kjo gjithashtu problematike sepse në të njëjtën kohë pacientët që shfaqen sifilizin mundet në të njëjtën kohë dhe mënyrë, pra në përmjet seksit, ata mund të kenë edhe ko-infekcione, që do të thotë që zakonisht sifilisi mund të shkoj paralelisht edhe me HIV-in, me hepatitin B, hepatitin C, me gonorenë. Pra mund të jenë të mbivendosur sëmundjet në një person? Në një person. Sifilisi dhe gonorea janë... Shkojnë bashkë njëra tjetrën, gjithashtu. Pra, plaga që sifilizi kryen, bën në organet genitale, sigurisht që të peqon ose merë me vete potencialin ose mundësin që të mund të transmetohet ose të bëhet bashkimi edhe i gjakut midis kësaj plage dhe i gjakut ose të sekrecionen. Një person, një individ, doktor, kur e dalon? Ska për të daluar shumë. Ska për të daluar shumë. Ajo të bëhet dalohet me analizë gjaku. Nuk ka simptoma. Por është ajo që tha doktor Genti, fillimi parë, kjo shankri është e padhimshme, e fort, ulkus durum quhet, e fort, e padhimshme, kalon ajo ikën, por ajo shkaktari që quhet treponema pallidum, ajo vazhdon, futet në organizëm, jep ato gjëndrat inguinale, rrotull kofshve, blan të kofshve, dhe kjo mbaron, fillon faza e dytë. Në fazën e dytë, ke personi do të vini re një ndryshim si gjendje gripale, ulje imunitetit, fillojnë të bien shumë flokët. Pra ka ca shenja të cilat e bëjnë personin që të drejtohet tek mjeku. Ndërsa në qofë se avancon në fazën e tretë, si shta doktori, mund të kapi zemrën që t'japi një kardiosifilis, mund t'japi trurin që të kapi trurin, t'japi një cerebrosifilis dhe në fund fare personi ikën. Pra, sëmundje seksualisht të transmetueshme, e cila mos shkaktoi dhe vdekjen. Që nuk duhet neglizhuar asnjë shenjë, sigurisht që nuk duhet neglizhuar. Dhe këto transmetohen nëpërmjet raporteve seksuale. Unë e thash dhe e theksova, deri në vitin 95 ne nuk kishim sifilis. Bas 95 janë caktuar. Po. Më lejo doktoresha të diçka në lidhje me këtë, që sot unë shikoj raste jo vetëm
që janë shtuar, por fatkeqësisht shikoj raste të cilët janë me moshë mesatare të ulët. Dhe mes tyre madje them që janë edhe mosha universitare 18 deri 20 vjeç, të cilët kanë situata të tilla, dhe që i kalojnë këto stade, por sigurisht që sa më shpejt që të kapen këto dhe të shkojnë tek mjeku, aq më shpejt mund të mjekohen, sepse janë kur flasim për bakteret, është çfarë janë sëmundje. Sifilizi është një sëmundje që mund të mjekohet totalisht. Mund të kapet në kohë, themi po. Po kapet në kohë ashtu siç thot doktori. Mirë, mendoj është momenti për të kaluar në një shkëputje të vogël publicitare. Doktore, kthehemi pas pak për të folur mbase edhe për një protokoll që duhet të ndjekim mbase vjetor të analizave që duhen kryer në që t'i kapim pra në momentin që duhet këto që tham. Diskutojmë pas pak sërish për sëmundjet seksualisht të transmetueshme, publicitet.